4 persona kanë rënë në prangat e policisë së Lezhës për drogë dhe armbajtje pa leje. Sipas Bluve, strukturat hetimore në drejtorinë vendore të policisë në Lezhë, në bashkëpunim me shërbimet e komisariatit të policisë Lezhë, në vijim të punës së pandërprerë për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e kultivimit të bimeve narkotike, gjatë kontrollit të territorit, bazuar edhe në informacionet e marra në rrugë policore, kanë evidentuar dhe goditur 2 raste në fushën e narkotikeve dhe armbajtjes pa leje në lagjen Skënderbeg dhe Lalm Lukaj Lezhë. Në përfundim të veprimeve, specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Lezhë arrestuan në flagrancë shtetasin ZD banues në Lalm Lukaj Lezhë, pasi është kapur në kushtet e flagrancës duke dëntuar të kultivoj bim narkotike cannabis sativa tek stani i tij në Lalm Lukaj Lezhë. Po nga specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Lezhë u bën arrestimin e flagrancë shtetasit PG banues në lagjen Skënderbeg Lezhë, pasi në baçën e tij u gjetën të kultivuar fidan të dyshuar cannabis sativa. Gjatë kontrollit të ushtruar nga shërbimet e policisë, këtij shtetasi u gjetë dhe u sekuestruar në cilësinë e provës materiale një armëzjarri pistolet dhe municion luftarak. Gjithashtu në vijim të operacionit, forca posaçme shqiponja në policinë e Lezhës kishte siguruar informacione në rrugë operative për shtetas që shpërndanin lëndë narkotike në doza të vogla në Shëngjin. Pas lokalizimit dhe ndalimit, shërbimet e policisë gjatë kontrollit të ushtruar në çantën e këtyre shtetasve gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale doza me lëndë narkotike të dyshuar cannabis sativa dhe një sasi lekësh të dyshuar të përfituar nga ky aktivitet kriminal. Në vijim të veprimeve, specialistët për hetimin e narkotikeve në drejtorinë vendore të policisë në Lezhë bën arrestimin e flagrancë të shtetasve FN 17 vjeç dhe LT 17 vjeç banues në Rril për veprën penale prodhimi dhe shitja narkotikeve.